Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me zonjën Valbuna me recetën e radhës që e kemi zgjedhur petanik me fasule tradicionale e Korçës. Për përgatitjen e kësaj recete përbërësit janë 400 gram fasule zirë, 3-4 lugë vaj, unë kam hedhur vaj ulliri, piper, 500 gram miell dhe 300 ml ujë dhe krip. E ngrohim ujë pak. Hedhem miellin, kripën dhe e trazojmë dhe bëjmë brumin. Pasi kemi bërë brumin, bëjmë kuleçat, i ndajmë 12 kuleç dhe një kulaç do ta lëm të njohë nëse keni dëshirë, sepse del më i bukur byreku, pra e mbledh byrekun nga petet e pjekura dhe nuk del në formë të çrregullt. Dhe për këtë e kam lënë, kjo është arsyeja që e kam lënë një petë të njohur. Ju po deshet e leni, po deshet se leni. I pjekim petët një dhe nga një, pasi të hollum. Tani do të vazhdojmë nga puna. E kemi lyer tepsin me vaj, nga poshtë e kemi vendosur petën e njohur. Dhe tani do të vazhdojmë nga puna. Tek fasulja kam hedhur edhe një lugë gjallë për t'ia dhënë shijen e mirë, sepse edhe 2 lugë tjera ja kam hedhur gjatë zirjes së fasules, pra 2 lugë vaj. Edhe vajin që kemi hedhur këtu e përdorim për ta njohur byrekun gjatë shtrimit, pra në mënyrë që të njohet në gjithë sipërfaqen. Pasi kemi njohur me vaj, petët nuk ka nevojë që t'i vendosim në mënyrë të rregullt, pra sepse peta të ftohet. Tani e njohim me fasule. Sasia e fasuleve është sipas dëshirës. Pra fasulet do t'jenë edhe pak me lëng, sepse lëngu e zbut petën. Piperin ja kemi hedhur për t'ia dhënë shijen. Pra sasia e petëve është 4. Për tepsin që kam zgjedhur unë, 4 petë i grisim, siç po më shikoni mua, coptojmë dhe i hedhim tek tava. Dhe pas 4 petëve do ta vendosim sasinë e fasules. Pasi kemi hedhur edhe 4 petë të tjera, hedhim sasinë e fasules. Dhe mund t'ja hedhim edhe pak vaj. Vaj nuk ka shumë rëndësi, mund ta hedhni edhe tash tek pita direkt, te pita e thatë, ose mund t'i hedhni fasulet siç e hodha unë, edhe t'i hedhni vajin sipër, pra. Nuk ka problem se e njëjta gjë është. Më shikoni mua? Tani hedhim fasulet, pra. Dhe tani kemi gati të vendosim edhe 2 petë të sipërme, pra. Do të kemi kujdes se petën sipër ta zgjedhim pak. Mund ta lëm këtë pjesën, pra, që nuk është shumë e tëftuar, në mënyrë që dalë më i rregullt. Kemi zgjedhur petën që është më e trashë pak. E mbyllim edhe petën. Në qoftë se dëshironi petën e poshtme të njohur, mund ta bëni shumë të madhe që ta mbëshillni komplet. Por unë e kam bërë më shumë që ta bëjnë rrethën poshtë, pra që ta mbledhin byrekun. Këtë funksion ka. Tani mund t'i hedhim pak vaj. Ta njohim komplet sipërfaqen e byrekut dhe njëkohësisht do t'i hedhim edhe lëngun e grushës, sepse thamë ajo është kryesorja e këtij byrekut. Njëkohësisht të zbut petën, por njëkohësisht jep edhe shijen. Mund do të lëm pak lëng fasule për t'ia hedhur petanikut nga sipër, për ta zbutur petën dhe njëkohësisht për t'ia dhënë aromën karakteristike të këtij petanikut dhe
Gjatë kohës që piqet byreku, mos të digjet pjesa sipër, pra të jetë e njohur. Do ta futim në furrë në temperaturë 180 gradë për disa minuta, pra do ta shikojmë se mos na digjet pjeta sipër, se pjeta poshtë nuk digjet sepse është e njohur. Edhe byreku ynë është pjek perfekt, sepse e patëm njohur shumë nga sipër, siç më pat mua, edhe nuk ka dalë shumë i fortë, pra ka dalë fiks. Tani do ta servirim, pra servira bëhet i ngrohtë ose i ftoftë sipas dëshirës. E presim mirë. Ja, pra të dashur miq, edhe byreku me fasullë ja si ndodh shumë i mirë, pra është pjek në mënyrë perfekte. Ja, pra të dashur miq, kjo është receta që përgatita për ju sot, petanik me fasule. Shpresoj të ju pëlqej dhe ta gatuni edhe ju në shtëpitë tuaja. Mos harroni të bëni subscribe të kanalin im, të më ndiqni në rrjetet sociale në Facebook dhe Instagram dhe shihemi së shpejti në videon e radhës. Mirupafshim, kalofshi një ditë sa më të bukur.